edhe gjithë Kosova. Të nderuar të pranishëm, i nderuar kryeministër, mirë se na keni ardhur, jemi shumë krenar që sot jeni këtu dhe na keni respektuar, e vlerësojmë shumë. I nderuar kryetari i komunës dhe gjithë ju zyrtar komunal, nga do që keni ardhur edhe ju të pranishëm, është ky panairi i veçantë, panairi i pari këtij lloji në komunën tonë, një panair i cili synon të shpalos vlerat që ka komuna jonë, jo vetëm në produktet e tia, por edhe në ato kulturore, turistike, të gjitha këto janë vlera me të cilat synojmë të zhvillohemi ekonomikisht. Po e hapim këtë panair Expo Sharri 2022, duke ju thënë se premtimin nga kreu i komunës e kemi që do t'jetë tradicional, po presim edhe premtimin nga kryeministri që do t'na mbështesë për të qenë tradicional dhe të bëjmë diçka të madhe edhe në këtë skaj të Kosovës.
Pa humbur kohë, me qenë se agjendën kryeministri e ka shumë të ngushtë, ne e ftojmë kryetarin e shoqatës të bëj hapje në këtij panajiri dhe do të vazhdojmë pastaj. Burim Piraj. I nderuari kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti, mirë se na ke ardhur. Faleminderit shumë, i nderuari kryetar i komunës së Sharrit, zotri Bexhet Xheladini, i nderuari nën kryetar zotri Halilović. Ju përshëndes të gjithëve, sidomos një përshëndetje të veçantë për të gjithë ndërmarrësit e komunës tonë, pa marrë parasysh se a janë ekspozues të mëdhenj apo të vegjël apo individ. Ne si komunë jemi tradicionalisht të njohur si komunë e vogël për me ndërmarrës të mëdhenj, që nga kohët e lashta, që nga perandoria osmane dhe këndej ne kemi qenë produs të produkteve esenciale, kemi prodhuar qumshtin, mishin, djathin dhe kemi shitur në mbar botën, mirë po ashtu ka qenë historia që bjeshket e Sharrit i kanë darë dhe i ka penguar shumë komunës tonë. Komuna jonë, edhe pse nuk është sikur komuna tjera, është në një qosh, vjen nga veriu, duhet të kthehesh në veri, domethënë nuk ka rrugdalje tjetër, po shpresojmë se me ndryshimet politike në region do të bëjnë ndryshime shumë të mëdha dhe do të kemi lidhje edhe me Shqipërinë, edhe do të kemi lidhje më të mira me Maqedoninë, ashtu që të mos ngelim ashtu siç kemi ngel. Ne kemi qenë të inspiruar nga paraardhësit tonë që të jemi ndërmarrës, ne kemi pas ndërmarrës të fuqishëm, unë për vetën time kam qenë i inspiruar nga i famshmi laxhes Xhezair Bajrami. Ai ka qenë një ndërmarrës shumë i madh dhe ka ndikuar edhe te unë. Shpresojmë se ne do të ndikojmë në gjeneratat e ardhshme që të jenë ndërmarrës që ta zhvillojnë komunën tonë, të mos e lejojmë këtë vend kaq të bukur të braktiset, por ta zhvillojmë ekonominë dhe të ecim përpara. Pa dyshim se na nuk mundemi vetëm pa i pas përkrahjen e institucioneve tona, dhe atë përkrahje e kemi. E falenderoj Kuvendin Komunal të Sharrit, sidomos kryetarin e komunës zotrin Bexhet Xheladinin, i cili e ka ndarë një buxhet dhe na ka përzgjedhur neve që ne të jemi organizatorë të këtij panajirit. Shpresojmë se nuk kemi bërë lëshime pasi është panajiri i parë që organizohet i këtij lloji në komunën tonë. Mendojmë se në të ardhmen do të jemi shumë më të mirë, po këtë panajir nuk do të ishte kaq madhështor, po mos ta kishim pas prezent edhe kryeministrin e Republikës së Kosovës zotri Albin Kurtin. Ne jemi vend rural, edhe shpresojmë një përkrahje më të madhe prej zotrit Kurtit dhe kërkesat që do t'ja parashtrojmë. Shpresojmë se zoti Kurti do t'i merr parasysh që ne ta ndryshojmë politikën e koncentrimit në qytete, të koncentrohemi edhe në fshatra, në këto vendet e bukura dhe ta çojmë vendin tonë përpara, mos presim që tjerit na punsojnë, po të ofrojmë punësim vetë ne. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. E ftojmë në vazhdim kryeministrin e Kosovës zotin Albin Kurti për një fjalë. I nderuari kryetari i shoqatës së aferestëve Sharri zotri Burim Piraj, i nderuar kryetari i komunës Sharrit zotri Bexhet Xheladini, i nderuari nënkryetar Fejzal Halilović, i nderuari nënkryetar tjetër Resul Fetahu, të nderuar pjesëmarrës qytetar të dashur të Sharrit, motra dhe vëllezër, zonja dhe zotri, kur zyra ime mjaftoi si jam ftuar në panajirin e shoqatës aferestëve Sharrit, përgjigja ime ishte e menjëhershme, sepse më kujtuan bukuritë natyrore, ajri i pastër edhe njerëz të mirë. Edhe vendimin e kisha marrë për këtë ftesë menjëherë nga përshtypja e mirë që e kam pasur sa herë kam ardhur këtu në Sharr tek ju. E sot krahas dëshirës si kryeministër ndjej edhe përgjegjësinë që të jem bashkë me ju në hapjen solemne të panajirit të parë të produkteve lokale të Sharrit, të këtij vendbanimi, pra jo vetëm të njerëzve të mirë, por edhe punëtor e prodhues. Gëzohem shumë kur takoj ndërmarrës dhe shoh kompani vendore të orientuara ka prodhimi, nuk ka interes më të madh për vendin tonë se sa rritja e prodhimtarisë kompanive tona.
zgjerimi i kapaciteteve të tyre dhe depërtimi në tregje të tjera e ndërkombëtare. Prodhimi është zhvillim e pavarësi. Importi i tepërt është varësi e varfrim. Eksporti është progres. Në kuadër të pakos së ringjalljes ekonomike, përpos qytetarëve kemi mbështetur edhe bizneset. Përmes masës 2.1 kemi subvencionuar 20% të kryetëgjës së kredisë për bizneset prodhuese e përpunuese. Kjo masë ka vlerën prej 15 milion euro mbështetje direkte që u ka mundësuar 207 bizneseve të investojnë mbi 87 milion euro në zgjerim të kapacitetit. Ndërkaq me masën 2.4 të pakos për ringjallje ekonomike, nga e cila përfituan 75 biznese, kemi ofruar mbështetje për trajnime të stafit, brendim të produkteve e pjesëmarrje në panajire jashtë vendit për të gjetur tregje të reja. Pra u kemi ndihmuar bizneseve tona vendore që të zgjerojnë kapacitetet prodhuese, përpunuese, ashtu që të rritet prodhimi vendor, punësimi dhe eksporti. Vitin e kaluar, eksportet kanë qenë 83.6% më të larta se krahasuar me vitin para prak 2020, e si vjet janë edhe 29.5% më të larta se sa në vitin 2021. Ky trend i rritjes ka bërë që raporti ndërmjet eksportit dhe importit të përmirësohet nga gati 1:9, sa ka qenë vitin 2019, në më pak se 1:6 këtë vit. Pritjet tona janë që ky hendek që kemi të zvoglohet edhe më tej. Përmirësimet janë të mëdha, megjithse graduale, teksa synimi ynë është që Kosova me ndihmën e prodhuesve tanë të shndërrohet në ekonomi të orientuar ka eksporti. Ne duhet aq shumë ta zhvillojmë ekonominë tonë, saqë tregu ynë të jetë i vogël për prodhuesit tonë. Përveç mbështetjes prej 70 milion euro për bujqit dhe fermerët, subvencionimit të kulturave të shumta bujqësore me theks të gruri, këtë vit kemi ndarë 3.5 milion euro për zhvillimin dhe promovimin e turizmit rural dhe të agroturizmit. Kurse vitin e ardhshëm fal bashkëpunimit të Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural dhe organizatave ndërkombëtare parashihen 20 milion euro për krahje. Rritjen ekonomike prej 10.7% që e shënuam vitin që lam pas dhe rritjen e të hyrave bugjetore për 1/3, po e rishpërndajmë përmes masave të ndryshme të qytetarët për mirëqenie, të bizneset për zgjerim, të fermerët për prodhim. Sepse të mirat shumohen atëherë kur ndahen. Ju falenderoj për ftesjen, ju përgëzoj për organizimin dhe ju uroj suksese gjithsesilit për juve, kurse panajirit jetë gjatësi. Aty ku punohet, aty do të ndihmoj qeveria. Gëzuar. Faleminderit kryeministër. Fjalën e ka kryetari i komunës së Dragashit, zoti Bexhet Xheladini. I nderuar kryeministër i Republikës së Kosovës, zotëri Albin Kurti, mirë se ke ardhur në komunën tonë. Prezenca juaj në këtë panajir i ka nderuar qytetarët e komunës sonë, i ka nderuar bizniset e kësaj komune dhe me ka nderuar mua si kryetari i komunës së Dragashit. I nderuar ekip përcjellës i kryeministrit, staf diplomatik, kryetari i shoqatës së afaristëve zotëri Burim Piraj, biznismen, përfaqësues të qeverisë komunale, asamblejist, përfaqësues të policisë, mysafir, qytetarët të komunës sonë dhe ju media. Me lejoni që në cilësinë e kryetarit të komunës t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë panajir të produkteve lokale vendore. Vendimi dhe mbështetja e komunës
për organizimin e këtij panajiri dhe besimi që është dhënë shoqatës safaristëve të komunës sonë që të organizoj këtë panajir dhe të implementoj rrjedhën e këtij panajiri tregon për kushtimin tonë që kemi ndaj bizneseve dhe zhvillimit ekonomik të komunës. Ky panajir do të jetë tradicional dhe në bashkëpunim me shoqatën e afaristëve do të vendosim kohën më të përshtatshme për mbajtjen e tij. I nderuar kryeministër, të nderuar pjesëmarrës, Zoti na ka falë shumë bukuri natyrore dhe resurset mjaftueshme për zhvillimin e turizmit dhe blegtorisë. Gjithashtu, në këtë vend ku jemi këtu, e kemi parkun e biznisit me 30 hektar tokë, e cila pret investitor vendor dhe investitor të jashtëm. Bizneset prodhuese që hapin vendet e reja të punës, tokën e kanë falë. 5 vite janë të liruar nga taksa komunale dhe nga taksa e tokës. Pas 5 viteve, taksa e tokës do të jetë simbolike, 5 cent vjetor për metër katror, do thot për një hektar i bjen që të paguaj 500 euro brenda vitit. Komuna jonë ka shumë fermer, por të varfër, të cilët me nëzim bejetojnë. Këtu dimrat zgjasin 6 muaj dhe blegtorët janë të detyruar që t'i blejnë ushqimet për shkak të mungesës e tokës së punë bujqësore. Qeveria duhet të ndryshojë politikat e subvencionimit për fermerët. Kam kërkuar nga Ministri i Bujqësisë që subvencionet për fermer për komunën tonë të ndryshojnë dhe do të kanë dallim për atyne fermerëve ku dimrat zgjasin 1 deri në 2 muaj. Gjithashtu, duhet t'ju njoftoj kryeministrit se 57% e territorit të komunës sonë është i shpallur park nacional, i cili me një farë mënyre po ngadalson zhvillimin e turizmit për shkak të procedurave. Kështu që është i domosdoshëm revidimi i këtij kufiri. Tokën më të mirë që kemi ne këtu është e gjitha në menaxhim të AKP-s, edhe kjo gjithashtu është i pengesë për zhvillimin e komunës tonë. Kryeministër, unë do ta shfrytëzoj prezencën tuaj për t'ju parashtruar disa kërkesa të qytetarëve, jo të shndrohen në lyps, por do t'i parashtroj kërkesat e tyre dhe do ta përvulloj diskutimin, e di që kohën e keni të limituar. Unë me këshilltarin tuaj për çështje ekonomike, zotin Berami, kam pasur një takim dhe ja kam dorëzuar kërkesa për projektin më madhor dhe më të rëndësishëm të komunës sonë, furnizimin me ujë të pijshëm për 15 shatra dhe qendrën e komunale të Dragashit, ku 8 shatra nga pjesa shqiptare, 7 shatra nga pjesa ku e komuniteti Shumic dhe qendra komunale ku jetojnë 3 komunitetet do të furnizohen me këtë ujë të pijshëm. Këtë kërkesë e kam dorëzuar e në Ministrinë përkatëse, këtë kërkesë e kam dorëzuar edhe zëvendës kryeministres për komunitetet zonjës Emilia Rexhepi. Gjithashtu, për këtë kërkesë kam pasur takim edhe me ambasadorin e BE-s, zotin Tomas. Komuna jonë për vitin e ardhshëm për këtë projekt kanë dhënë 500.000 euro, të cilat nuk mjaftojnë dhe presim që pasi jemi në proces të përgatitjes së buxhetit për vitin 2023, pjesën tjetër të mjeteve të siguroj qeveria e Kosovës. Me zëvendës ministrin e infrastrukturës zotri Hysén Durmishin dhe ambasadorin e Shqipërisë, zotri Mingjozi, kam pasur një takim dhe kam dorëzuar kërkesën për ndërtimin e rrugës përgjatë lumit Pllava, i cili lidh komunën tonë me qytetin dhe aeroportin e Kukësit. Do të mbrapa këtyre 2 kodrave është Kukësi edhe aeroporti i tij. Kjo rrugë, pasi të ndërtohet, mund të përshkruhet nga ky vend për 25 minuta deri në Kukës dhe deri te aeroporti i Kukësit. Rruga deri te kufiri i Shqipërisë, nga ana e Shqipërisë, është ndërtuar, mjafton vetëm 6 km rrugë që të ndërtohet edhe të lidhet komuna jonë me komunën e Shqipërisë. Gjithashtu, i nderuar kryeministër, qytetarët tonë po presin me padurim projektin e qeverisë tuaj për
fillimin e punimeve për rrugën Prizren Petov, e cila pritet që kjo rrugë të kalojë në për territorin tonë dhe do të ndihmojë shumë zhvillimit ekonomik edhe turizmit të kësaj ane. Kryeministër, për mua bashkim kombëtar është edhe nëse i lidhim trojët shqiptare me rrugë. Kështu që këtu e kemi projektin e përbashkët dhe në përfund mysafirët e këtij panajiri janë edhe heroinat e Krushës së Madhe, të cilat i përshëndes dhe i falenderoj për prezencën e tyre. Faleminderit. Faleminderit kryetar. Komuna jonë përbëhet nga disa komunitete. Në emër të komuniteteve kemi nën kryetarin e komunës, zotin Fesal Halilović. E ftojmë për një fjalë rasti. Poštovani posetioci, dozvolite mi da kao predstavnik manjinskih zajednica pozdravim sve ovdje prisutne, a posebnu zahvalnost našem premijeru, gospodinu Albinu Kurtiju, koji je ovdje među nama. Opština Dragaž je u saradnji sa udruženjem privrednika naše opštine Šari organizovala sajam lokalnih proizvoda Expo Šari. Na sajmu, pored autohtonih proizvoda, mlečni proizvodi iz naše opštine, bit će prikazani i mesni proizvodi, tradicionalna hrana, felije i slično. Razni poljoprivredni proizvodi, tradicionalna odeća iz obe zajednice, turističke promocije i ponude i slično. Lijepo je vidjeti da danas na sajmu ima dosta izlagača, dosta posetilaca, da ima interesa za ovu manifestaciju. Radujemo se ako ovom manifestacijom doprinesemo poljoprivrednicima i turističkim radnicima, a naročito svima njima, ako uspemo da stvorimo bolji poslovni ambijent u našoj opštini i šire. Od sajma očekujemo da bude ohrabrenje svima koji su u oblastima hrane i turističkih usluga, da im pomogne u potrazi za mesto na tržištu. Posebno je važno povezati proizvodnju zdrave hrane za koje pogoduje naše područje sa turističkom ponudom. Izvrsna je ovo prilika izlagačima za nove kontakte, usvajanje znanja i ideja, kao i prilika za pravilno vrednovanje vlastitih potencijala i razvojnih planova. Neka nam osnovni moto bude povezivanje zdrave hrane i turizma. Hvala. Faleminderit edhe Zotit për të ditë të bukur që na ka falë sot. Kjo është një dëshmi se me gjithë zemër e kemi organizuar këtë panajir dhe do të kemi edhe suksese. Në vazhdim të nderuar të pranishëm, ne do të bëjmë hapjen apo prerjen e shiritit të panajirit, ku do të marrin pjesë kryeministri i vendit Albin Kurti, kryetari i komunës Bexhet Xheladini dhe kryetari i shoqatës Burim Piraj.